Bravo! See the bubble gum. Ja. Që kanë me ulje këta, ja është seksioni i qirinjve këtu. U, sa erë mirë. Mama, Ha zemër. ice cream. O, sa vazo të lezetshme këto. O. Një si puna e kësaj e kisha marrë tek uh, Shein, diku 3 ose 4 pound. Donut. Ah, 3 pound është dhe kjo. See my donut. Edhe vjet ca lule këtu dhe dukeshe shumë bukur. Donuts. Can I eat my donut? Yes, please. Oh, you like it, mami? Yeah. Këtyre ca të bukura. Edhe nga 12.99 që kanë, që kanë shumë. Edhe kjo. O, pas ka gjëra shumë, po shumë bukura. Po mendoj një gjë për të marrë, për ta vënë. Mua, I love you. Po mendoja për të marrë një gjë për tek dritarja që kam atje, se jam akoma me vezët unë. Oh, nejse. Mommy, It's a cheetah. Yeah, it is. it's very hot. Oh, wow. Okej, si puna e këtyre eksaktësisht, unë e kam marrë tek uh, Primarku me 7 pound nëse s'gaboj, ndërkohë që këtu që nganë me 4, 3.99. Kështu që gjithmonë is worth it. No, mami. Leave it, mommy has a surprise for you for Monday. Hajde. Tani ky seti portokalli më pëlqeu dhe që kanë vetëm 400 pound. Që nga shumë i lezetshëm, me thënë drejtën. Që nga vërtet i lezetshëm. Ndoshta vije shofi me Marion. E, shiko Mario, unë si këto doja të blija atëherë, që kam bler ato të për të shtëpia. Dhe Dhe kjo po e kemi një një, po të marrim dy. Dhe kjo është madhësia perfekte. Kështu që në qoftë se nuk keni nga këto e, aluminit që të ruajnë detergjentin tuaj apo ndonjë gjë tjetër, shkoni merrni upsi tek Aldi, sepse është edhe 6.99 më lirë s'ka ku të shkoj. Hmm, let's go around and around and around. Mirëmëngjesi dhe mirë se vini në tjetër video time. Uh, sot është ditë e shtunë edhe ne po dalim sepse sot kemi një paradë këtu tek qyteti jonë i vockël. Edhe kemi shkuar edhe vitet e tjera, pse të mos shkojmë dhe si vjet, thjesht një gjë ndryshe. Edhe yes. Aty është Bianca me Marion që po vinë. Po pse ja mbyllë më lëre hapur se e plas vapa ajo Mario. Can you keep it like bossy, mami? Hajde, bravo. Hajde, bossy, hajde. Tani mend kur dilim uh, me një fetë buke në dorë? Ja Bianca. Ka dalë me një fetë buke me djath sipër. Sa ka? Ka ka 3 orë kështu? Mario ka ikë qethet, ndërkohë që unë me Bianca bëjmë vërdallisje. Sa ishim te Poundlandi dhe blem ca gjëra. Evanit kush i mban mend këto? Moltot. Unë i kam qef me atë spumanten, me atë shampanjën. Mirë, pa edhe këto s'janë keq. Hajde mama, do dalim. Tani kam ardhur në një dyqan kinez, le të themi, me gjëra aziatike. Edhe dua të marr ca nori sheets. Tani këto kimchi unë i marr gjithmonë. 5 pack thot kjo. 5 pounds. Okej. Takoon. Ama mami? Takoon. Ku është më mami takuj? Në guri? Ramen thot kjo. No. Tani kjo s'thot gjë që është spicy, po. Hajde, më të marrim edhe këtë ta provojmë. Oh, it's a shark! It's a shark! Oh, look, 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 look! Wow! Thank you. Yay, so big, big bubbles over there. Po bëjmë bubbles ta. And the shark chasing the fairies. Oh. Bianca, go there, go there, go there. What he has in his mouth? Wow! Alright. Woohoo! Thank you. Hajde. Hi. Look at those. Dance, dance. Thank you. Thank you. Thank you. A lobster. That's a nice car. Firefighter. Oh, it's another firefighter. Do ikim te The Toy Shop sepse pash lajmërimin që kishin bërë ata që të zënë që sot është 50% ulje. Ndoshta marrim një gjë të mirë. Ha mama? Hajde mama, let's go. Ishim te Lidl edhe morëm ca kështu cones që t'i bëjmë Biancës. I want the cones. Yeah. Oh, që kanë... Ua, Mario, që kanë kështu të mira këto, që kanë kaush të mirë. Pa që janë shumë të mira këto conesat. Lidli kishte sjell nga këto kaushët që janë kështu. Ha. Më pëlqen shumë, më pëlqen shumë. Bravo, qa? Tash edhe do rruash, besoj që dukesh bukurosh. Bianca, you want it with syrup? Yeah, can you say British? Për kaq akullore, tjerët në kanë ngrënë Mario. Po po, goca kanë ngrënë gjithë të një kilen. Ej, të të lutem shumë, ëh. Now there you go. Oh, don't forget the sprinkle. Çka ka bërë ai tani? Ai çdo gjë. Ai diçka ka bërë. Are you British? Stop saying British. That is Billy Billy, mami. British. Akujoje. Akullore! Likit, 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 likit. Ik tashi. Mora, kam dëshirë që të bëj çik sushi sot, mirë po Mario më tha që ndoshta del për të parë ndeshjen Shqipëri-Serbi. Edhe më tha që jam kategorikisht e ndaluar ta bëj vetëm për vete, kështu që kam marrë ca prawns, kam marrë këtë këto specat. Unë e dija që kisha marrë dy avokado, por kur shkova për paguar atje te koshi ishte vetëm një, kështu që një avokado. Oh, be careful Evanoti. Kaq mora te Lidli dhe një tas me qumësh, me kos. Mora këto kimchit që u tregova. Mora këto sweet chili, Thai sweet chili sauce, se është super e lezetshme. Rice vinegar, që të bëjmë orizin e sushit. Të tjetrën. Dhe pastaj mora nori sheets. Kujdes Evanoti. Edhe këto rice paper. Këto presupozohet që do t'i lag, edhe do t'i bëj kështu të lezetshme. Kam në plan të bëj diçka, se sa do dali nuk e di, por që yes, këto mora atje. Holandi shkova për të marrë këtë, sepse kam për të dërguar një kamera që kam shitur, edhe dua që ta mbështjell mirë me këtë gjën. Monitor kështu për vete. Një si kjo u hangër dytëshi është këtu. Këto që i mori Bianca. Nga këto Maggit. Janë të lezetshme dhe këto. Kam marrë 3, sepse ishin nga 1.5. Janë shumë lirë. Dhe pastaj kam marrë për gocën e motrës sa lapsa kështu. Kam marrë këtë sepse ja kam marrë Biancës i pëlqeu shumë, ja mora dhe asaj dhe bashkë me lapsat. Edhe këtë ja mora Biancës se do i bëj Marios në një kartë për Father's Day. Se Mario nuk u kujtua të bënte ndonjë kartë për mua për Mother's Day, po unë jam aq e mirë sa mendoj. Edhe këto dy librat që janë activity books që ti ket edhe kur është pushim në njërë në shtëpi, po edhe kur kur ikim me pushime në një vend kështu. Është e lezetshme, jo labirinte, jo ngjyros, jo bëj gjysmën e figurës për shembull, siç është kjo këtu, që ta bëj edhe janë të lezetshme. Këto janë dy ku nga 2 pound secili, por janë goxha të trasha. Edhe ndoshta njëri një jap po gocës motrës, pa ajo është e voçkël të ndjeki numrat e tjerë e tjerë. E një tjetër mund t'ja jap Biancës, nuk e di. Nejse, këto mora unë tek Poundland. Pastaj Toy Shop sot kishte vërë çdo gjë 50% off. Kam marrë një, dy, tre lodra më shumë për Evanin me thënë të drejtën. Pash rroba nuk pash asgjë. Pse s'pash asgjë? Unë e di që e kisha një bluzë e mora për Evanin. Nuk e di. Nejse, nuk pash ndonjë gjë wow, kështu që ndoshta si kam marrë. That's it. Ah, ja, këtë që mora, që e kam prapë për gocën e motrës. Besoj se do t'i pëlqej, nuk e di, ja ta marrim telefon tani ta pyes. Për ndryshe ja Biancës. Edhe that's it. Të to, to. Je di sa më kënaqë se mamit? Ndenjë te parada mirë, cuni. O Evan, Evan. Sa i rritur më i madh. Po e bërë cuni i madh ti mole. Oh, oh, oh. oh. Një gjë e lash djalët atje, po ja. Mora këtë makinën që është super e lezetshme. Unë po mundohesha ta gjeja kudo ku hapet, ku hapet, hapet këtu. Edhe nxirren këto gjëra. Edhe ideja është që po mendoja ta kemi kur të ikim me pushime në Shqipëri. Mora, a ishte 3 pound dhe mora 1.5. Mora këtë autobusin që është VTech, që është goxha i shtrenjtë, edhe këtë e mora 1.5. Këto të VTech përgjithsisht janë goxha të shtrenjta. Kam pas marrë për Biancën, kam pas bler atje. Me thënë të drejtën, e dini që e kisha futur dhe një bluzë të vogël me mëngë të shkurtra për Evanin, po më ka avulluar. Nejse. Ishte bërë një kaos, le të themi atje, aq shumë veta, aq shumë njerëz. Nejse. It was lovely. Tani unë kam vendosur, siç e thash, të bëj sushi. Kam prep fare pak kastraveta, çik speca turshi, këtë avokadon këtu, orizin gati që e bëj me uthull edhe me kripë dhe sheqer. E u kam treguar herë tjetër, kështu që nuk besoj se është një gjë wow. Si quhet ato rice? Një Ha gjë që me kom këtu. No, no. No. Edhe do vë këto tek rice paper. Evani me Biancën po zihen. Wow, wow. Po zihen. Fix, of course po zihen. A e ka, a është televizor Symphony i ri ai? A është Smart TV? Smart TV ka një kështu gjë që thonë. My caravan. Oh, mami, we'll find the new one, zemra mamit. Somebody took it. I don't know who took it, but we're gonna have a new one, mama. Okay, zemër? I want a big one and a blue one. Ja, okay. Okej. Ja, ja do bëjmë tani te laptopi pra. Do bëj unë tani dhe të marr 10 minuta. Po, ja se bëjmë Where's tani. my caravan? Ashtë. Vera, ku e kemi ato telefon, atë laptopin zemër? Poshtë e ke. Where's my caravan? Mario. Kjo rice paper zemra ime është amazing, se e provova të parën. Okej. Okej. Ne bëjmë këtë kështu. Edhe e puthisim. Bam. Pse nuk po e gjej dot? Zemra, qa halle kemi neve? Po bëj që Kingston, E, e, e. Ua, ver. Pëlqen apo jo? Okej. Okej, fillojmë me bërjen e roleve. Ato që duam. Upsi! Unë do vendos. Ja ta bëj shumë. O zot, kemi ndeshje, na e thash një 30 herë sot. Mami? Always remember to play nicely with Evan, okay, shpirt? Okay, but I'm sorry. No, më mami, you don't need to say I'm sorry. Tani e kthejmë këtë kështu më thjesht kështu. Edhe e shtypim çik kështu. Edhe, edhe. Yeah. Yes, I can. I'm finished talking. Edhe done. Kaq më dolën, një pako me nori, unë i kam bërë vetëm vegetarian. Çfarë po ju thoja unë juve? Që kur kam marrë vesh që kemi bler fyell neve, gabim, gabim shumë i madh që e blem, po unë budallaçka që e mora, yes, the wrongest, the biggest mistake ever. Oh, mua më pëlqen të ha sushi, por akoma nuk di të ha me shkopinj. Do të ha me këtë gjirafën e Biancës. Edhe kjo është pjata finale që unë po ha. Na bëftë mirë. Hajde më mami, hajde more. Evan, hajde. Absolutely sure that you can. Me këtë rast përshëndes komshin. Është biggest beef steak. The biggest beef mistake që steak kemi bërë ndonjëherë, o zot, unë po vdes për gjumë. Është ora 6. Mari do iki të shohim ndeshjen jashtë. Wow, Vera, nice idea. No, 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 no. Shabone, qyshje, moti si e na paqa, kotre. Do vdes, No, do vdes. no, no. Kur, kur pa, pa bëra vetë vrasje, e dini pse. Filloi muzika këtu, mirëmëngjesi, ditë e re, sot është e diel, është ora 11 e gjysmë në fakt. Ikim çik në supermarket, do blem një dy gjëra. Nuk na duhen shumë, po kështu themi gjithmonë, shkojmë për dy gjëra dhe një zot e di se çfarë përfundojmë. Ja, Evan, Evan. Ha, mole. Qa ke ngrënë ti? Ke ngrënë croissant. Croissant. Me Marion po luajnë, Mario ka vesh Adem Jasharin. Bianca ka vesh akoma bluzën që veshi dje me Shqipërinë, se i pëlqeu shumë, kurse Mario veshi Adem Jasharin. Po pse e mëson teci kështu? Sa budalla që je. Kurse ky është Evanoti. Kurse unë jam mama Loti. Për që erdhëm sot në Lidl në zemër? Ha? Bravo. Prito mami. Ja. Erdhëm për pak a shumë 10 pound ose më pak, shiko që u bë. Shtoj edhe një zero. Edhe takohemi nesër prapë. Po e sigurt është që nuk do marrim ujë prapë sot. Ja pra miq. Ja pra miq. Hallet tona. Unë shtyj karrocën, Vera thot, nxire telefonin. Iha. Ku? Sorry. Do e marrësh gocën? Mario po merr lek. 11.75% i marrin ata mo? Coin counting fee. Ah. Po hidh më pak se e ngece. Ha? Për një plam. Bianca, can you say? Bianca, Bianca, mami, can you say për një plam? Nga që Evani e ka këtë si ngjyrë, ku dëgjon si ngjyrë, ngjyrë kafe, ngjyrë tulla. Më tha njëra, oh, she's so beautiful. Dëgjove më? Edhe unë i thash thank you. Nga bërë Evani. Jo kështu, po jam komplet e gjitha jam pis të merr, i gjithë fustani. The drill? Mami, what is that? Can you do your hands? The Albania hands? Move your fingers. Bravo. Okay, don't slip, mami, you can fall down. Careful, të lutem. Kujdes, ha? Kujdes, nëse çfarë re bum. Po bën the show. Okay, you can do it. Oh, okay. Ja, po bëjnë show për mua, ha. Ha, moj. Qa po bën kjo, Mario? Oh, bravo, perfect show. Well done. Nuk po mendoj që unë t'ju bëj një kështu supermarket haul, sepse ju kam bërë shpesh herë këto kohët e fundit. Mbas shumë kohësh arrita të merrja gjithë të kutin për 1.5 pound. Kështu do e shikojmë bashkë se çfarë ka brenda fix fix. Gjumi kur po vija. Ah, me qira llafi kështu më ka bërë Evani. Ky është fustan në bluzë le të themi. Që çfarë dhe tu kam dy copë si këto, që jam blerë në Vinted. Ky është i Mark Spencerit, të dyja të reja, dhe këtë e kam marrë për 4 pound. Është shumë i mirë, është material shumë i mirë, mos e shikoni se si më ka bërë Evan. Po kam marrë dhe një tjetër nga George, që është po i zi. Thjesht ka një xhep këtu dhe në vend që të ketë dy të çara, një këtej edhe një këtej, ka vetëm një. Edhe të vogël, që ka një kaq të madhe. Nejse, po ju dhaja që këto fustane janë fantastik për vetë. Tani të tregojmë këtu çfarë kemi. Tani, patate, gjitha këto, speca, kungull, dy qep, një patëllxhan, portokalle kështu, lajme edhe kështu, limona, dy avokado, këtë sa po shkunda gjërat, ë. Pjeshk, një tre kumbulla, një kungull, ginger, banane. Gjitha këto, të gjitha këto, 1.5 pound. Mendoj që po t'i gjeja më shpesh, do ishte më mirë dhe unë do mundohesha të bëja ushqimet rreth këtyre. Eva. Një, ato i kemi kthyer për mbys se i për Evan. Këtë këtu e ka mbyllur Mario. E shikoni, e ka mbyllur këtë pjesë në xhakut fare. Sepse shkon te Evani dhe merrte ato gurët, gur janë ato? Aty ka vënë dhe rojen, e hoqi dhe Po, rojen. e hoqi dhe rojen, e hoqi dhe rojen, Po ha. lëre ligorin e roje. Po se ka ligor. E ka Igor ai, po i them. E ka jugor. E ka Lëre jugorin e mam. Po i hap bishtin. Kush do vi unë? Ja shtëpia jonë. Zoti madhi. E ti Mario se e mban më mirë. E mbaj më mirë dhe vetë? Ah, ma shkule. Sa Dashim. herë kemi pastruar sot jashtë ishja ujë të Evanit se e fshehim se po Oh, është me rrua jugori. Se po e pa e vetëm pi ujë, pi ujë, pi ujë, pi ujë deri në momentin që bëhet qull. Po më thash Ulizer, më thash bllokoje që ta shikojmë pastaj, po shikojmë kthe. opinionin. Këtë e bicin mbrapa. Këtë pozitivisti. Pozitivisti. Dini dhe Po ju një shikojmë një kështu opinion. Është si e ka emrin ky tipi më Mario? E Glen Bici. Okej, ishte aty që investitor slash pozitivist. Nëse juve e dini, se unë nuk e di për vete. Unë për vete jam negativist. Unë jam nga Kuksi. Është profesion të jesh pozitivist? Të çka nga Kuksi? Nuk e ke para të videon ti? A që vidi që e pyet ajo, ju tha jeni introvert? Apo Ekstrovert, ekstrovert ajo apo ca llafe kështu? pragmatist? Unë tha jam nga Kuksi. Po shumë mirë i tha ai shkreti. Po dhe unë nga Kuksi jam. Po shumë mirë i tha ai shkreti se përdorin lloj-lloj budalliqesh fjalësh tu pa Tani lidhje. ndroj djalin. No, ndroj, ndroj. A bëjmë ashtu rock scissor paper. Po mirë, kthejmë çik më mirë tash. Hajde. Po jo, jo, jo s'del barku prit. Ha. Ha, ja. Oh, ha. Një, dy, tre. Po prit mo, një, dy, tre, rock, scissor, paper, done! Edhe një herë. Rock, scissor, paper, done! Edhe një herë. Rock, scissor, paper, done! Hajde, va të ndre byqin. Mama Lita. Hajde, Eva, mos e shtyt më. O, Zoti madh. Unë do e ndroj e di. Unë do e ndroj.